njëjme e titujt kryesor të shtypit të shkruar për ditën e shtunë 30 qershor 2012. Nisim me gazetën Panorama, e cila qele me krye artikullin pas përgjimit, Renea arreston Emilian Ushullazin. Kapet me dy pistoleta në një makinë të blindur rrugës për në Shkodër me një mik, i gjendet zhurmues kundër përgjimit. Në brëndësi në faqen 4 do të lexoni me 26 korrik do kishim zgjedhje Ilir Meta, tregoi prapa skenat e zgjedhjes së presidentit. Vendimi i endit regulator të energjisë, kesh do të ashes më lirë energjin tek qez. Faqen 9 vriten dy vëllezër masakrohet një familje pas 7 vitesh shërë pruin. Në faqen 9, ndim si i Clinton, Filip Riker, SBA, shansi humbur me presidentin, kujdes, shish e prokurorin. Në rubrikën opinioneve do të lexoni nga Fatos Lubonja, kronik nga KQZ. Vjoj me gazetën Shekulli, e cilja ka si krye artikull Blofi i policisë, si u shit për Lazarat, fshati i Zalbastarit, raportimi i Ahmet Çalit për kushurin të ti, spioni i policisë, hashash e Sajova. Mëtej do të lexoni në faqen 10, Emiliano Shullazi arrestohet me dy pistoleta dhe në makinë të blinduar. Në faqen 3, Georgievski, Maqedonia falsifikatore e historisë, shën nga umit i kthehet Shqipërisë. Në faqen 22, Stërnipi i Skënderbeut merr shtetësi shqiptare. Filip Riker, SBA, vëmendje nishanit, kujdes shish dhe prokurorin. Zëvendës ndihmës sekretari i shtetit amerikan flet për Evropën dhe Euroazin. Gazeta Shqiptare qele me krye artikullin Dritëroa Golli, qosja pa ftesë, vendim absurd. Festimet e 100 vjetorit flet shkrimtari, Recep Qosja është institucioni i shqiptarizmës. Ai mund të ketë qenë kritik, por pa kritik, shoqëria nuk mund të bëjë përpara. Intervista, refuzimi i Akademisë së Shkencave i pabesueshëm. Në brëndi në faqen 4 do të lexoni presidenti Meta nishani i diqshëm në 2017 me vot nga populli. Në faqen 3 me i Dani ose bëje të ishte më aktive, Wolfart i Jofaj ndërkombëtarve. Vjen me gazetën Shqiptarja.com, e cila qele me krye artikullin Puç dhe gjuhës letrare Shqipe. Ramim me Mushaj, atentat ndaj normës letrare ekzekutohet gërma ë, bie strukture Shqipes. I jepdoreqen ish kryetari Emil Lafe, përjashtohen gjyqtarët dhe akademikët nga Shqipëria dhe Kosova. Mbledhje sekrete e studiuesve proqeveritar kundër drejtshkrimit. Në brëndësi do të lexoni fotot e avionit në Rinas që çoi fishekët në Nigeri janë ortakët e yllit zyles. Avioni ushtarak Ljushin 76 u porosit nga kompania Unimesco, ekskluzive biznes i shefit të Shiut. Në brëndësi do të lexoni në Lesh, pranga Emiliano Shullazit, arme radio policie në makinë. Vjoj me gazetën Shqip, e cila qele me krye artikullin Zyrtari i Dash, po mbyllet dritarja e mundësis për në BE, fylle nuk është mirë të humbë një vitin. Filip Riker, nishani të punoj me Shtetet e Bashkuara për shish edhe prokurorin. Faqen 2 dhe 3 do të lexoni masakër në Pug, zihet në pusi familja, 2 të vdekur edhe 3 të plagosur. Në faqen 22, përsëritet skandali, kërcenohet me vdekje nga burri në sallën e gjyqit, nëna e 4 fëmijëve përfundova në spital nga rrahjet. Mëtej do të lexoni në faqen 21, arrestohet sërish Emiliano Shullazi i njohur me Balliun, përgjimet evidentojnë njohje të tjera në pranga Elidon Harizaj. Në faqen 12, zbulohen detaje të vlerësimit të aseteve, Alpetrol, puset e ndaluara për defekte do t'i jepen falas. Në faqen 20, tenisti serb Novak Djokovic fitoi gjithmonë kur e ndjej që më duan. Gazeta Ma po qele me krye artikull në konflikti 50 vjeçar, masakra për vijën e ujit, ekzekutohen dy vëllezër në prit. Në brëndësi ose bëhe dhe zgjedhjet Mejdani dhe Mojsiu, replika me Wolfart. Në faqen 7, pranga Shullazit në makinën e blinduar kapet me dy pistoleta. Në faqen 3, aprili, statusi fyle tiktaku i orës, po dëgjohet edhe detyrat janë sfiduese. Në faqen 2, Filip Riker, dash, nishani mik i yni të ruaj pavarësinë e shish dhe prokurorisë. Gazeta Tema qele me krye artikullin Diplomati i BE, pas 21 janarit asnjë lider s'pranon të atakojë Berishën. Në faqen 3, Riker, zgjedhja e presidentit rasti humbur nishani të bëj kujdes me prokurorinë dhe shërbimet sekrete. Në faqen 7, Berisha një orë fjalim si duhet shkruar historia të ngrem në piedestal linjën e mbretërisë. Në faqen 4, Arvizu, ndryshimi nuk vjen brenda natës, por nëse shqiptarët janë të vendosur, ndryshimi do të vijë. Në faqen 4 ish presidenti Mojsiu, kritika të ashpra ndaj Wolfart dhe KQZ-s. Në faqen 10, Universiteti i Tiranës i kërkon Berishës konviktin.
Gazeta Koajon qelit me krye artikullin OSBE, jeni vend sovran, nuk japim urdhra përveç këshilla. Ambasadori OSBE-s, as kush nuk do të vi në Shqipëri për të imponuar zgjedhje, ne japim vetëm këshilla dhe parlamenti vendos në faqen 5. Mëtej në faqen 3 intervista, Filip Riker, presidenti i ri, një mik i Shteteve të Bashkuara. Në faqen 4, një opinion nga Bamir Tovbi, një Shqipëri dhe një Kosovë, në NATO dhe në BE. Faqen 6 bizneset, deklarimet online, shtyrja fatit 20 korik. Faqen 5, blendi klosi, anulimi i plerave, vendimi i pari PS-s ku të vim në pushtet. Gazeta Standard qelet me krye artikullin lajmërimi i Çabejt, shkund një arkivat e Evropës ka libër Shqip para buzukut. Në Brëndzi do të lexoni në faqen 7 zgjedhja presidentit Fyle, çështje e mbyllur zbatoni rekomandimet e merrni statusin. Në faqen 9 konflikti Puk, vriten dy vëllezër në prit për një kanal vaditës. Faqen 7 Filip Riker, zëvendës nimë sekretari i shtetit, nishani mik i Shteteve të Bashkuara. Faqen 13 provimet me zgjedhje, maturantët me 3 provime, risit që do të sjell formula e re. Gazeta Sot qelet me krye artikullin, Berisha dhe Nano dështuan rezolutën e 2004-s pas presioneve të Athinës, rezoluta Çame e dështuar, Berisha nuk jep votat nga frika e grekve. E Brëndzi do të lexoni në faqen 6, Rama mbledh sekretariatin, ngre shtabe elektorale për verifikimin e listave zgjedhore. Faqen 10, Meta, Nano asnjë shans për president, Berisha nuk ja jep të votat presidenti i ardhshëm të zgjidhet nga populli. Faqen 8, partitë vogla asyl nga Berisha për korrektimin kombëtar, kryeministri i vendosur për mos ndryshim formule. Në faqen 9, shoqëria civile dhe ish presidentët Mojsiu e Mejdani kryqëzojnë Wolfart, ose bëhet të ndikojë te KQZ vlerësimet e saj asnjësha spesh. Në faqen 4, Berisha jep bashkës teatrin me kukullave, 4 monumente të reja në kryeqytet për 100 vjetorin e pavarësisë. Gazeta Metropol qelet me krye artikullin Pavarësia, Berisha, shtatori Ahmet Zogut në bulevardin kryesor të Tiranës. Në faqen 7, dyshimet pas vrasjes së Balliut arrestohet për armëmbajtje pa leje Emiliano Shullavi. Në faqen 3, presidenti i ri i Shteteve Bashkuara, Bojan Nishani, është miku ynë, do të bashkëpunojmë. Në faqen 3, toka shtetërore mjaftojnë për kompensimin e pronave. Në faqen 6, Puk bie në prit, vdesin dy vëllezërit Marga i plagoset një nga autorët, dy familjet ishin në hasmëri prej 10 vitesh. Tirana Observer qelet me krye artikullin masakrohet familja për një vijë ujë, vriten dy persona, plagoset gruaja e nipi. Matej do lexoni në faqen 4 intervista, Shtetet e Bashkuara, presidenti Nishani të garantoj pavarësinë shish edhe prokurorisë. Në faqen 2 replikat Mejdani dhe Mojsiu sulmojnë ambasadorin Wolfart, po talleni me shqiptarët. Në faqen 15, bombat, bombullat rimbushtet të gazit, të vjetra edhe të rezikshme. Gazeta 55 ka krye artikullin Riker, Nishani, miki Shteteve të Bashkuara. Matej në Brëndzi në faqen 2, do të lexoni në 236 vjetorin e pavarësisë, SBA kremtim të matë në Tiranë. Apeli i Washingtonit, koha që partit të rifokusohen të reformat dhe marja e statusit në vjeshtë. Në Brëndzi do të lexoni gjithashtu apeli i komisionerit Stefan Fylle, kapitulli i presidentit është i mbyllur, koha që të përmbushen rekomandimet. Gazeta Rinja Demokratike qelet me krye artikullin Nishani, mik i SBA të hiqet imuniteti. SBA, Shqipëria Antare e BE-s, parparësia jonë. Në faqen 9 do të lexoni pensionet dhe rritja për të gjitha kategoritë. Nga dita e nesërme, përfitimeve mujore të pensionistëve do të ushtohen edhe rritjet e parashikuara nga vendimi i qeverisë. Në faqen 4, rejona e 100 vjetorit të pavarësisë edhe në kryeqytetet e botës. Në faqen 6, afatet për zgjidhjen e çështjes mbi pronësinë. Gazeta Zëri Populli qelet me krye artikullin SBA, mundësitë po mbyllen me shpejtësi për Shqipërinë. Presidenti i Parlamentit Europian Schulz, qeveria të marrë në konsiderat këshillat e KE për statusin. Faqen 2, Fylle, pres e rezultate për paketën e nëntorit, koha po ecën. Në Brëndzi, AKIP do të ankimojmë vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Avizu nëse shqiptarët janë të vendosur ndryshimi do të vi. Gazeta Integrimi qelet me krye artikullin, zëvend sekretari amerikan i shtetit, Riker, reforma zgjedhore, reforma parlamentare dhe heqja e imuniteteve të realizohen përpara muajit gusht. Në faqen 2 dhe 5, Ilir Meta të lihen me njanë interesat e ngushta partijake dhe të përmbushen sa më shpejt reformat. Përmbyllet me sukses konferenca një OKB, Haxhinas Toklark, Shqipëria kontribut konkret për reformën e OKB-s. Bukuresht, LSI merr pjesë në takimin e grupit europarlamentar të partive socialiste dhe demokrate. Për magazinat sportive, sporti shqiptar, sezoni i përcakton stacionet, dje në FSHF u hartuan kalendaret e kampionateve kombëtare për kategorinë superiore dhe kategorinë e parë.
Faqen 15.2 lika takohen me administratorin Tagani, gati rinovimi me Tiranë. Faqen 16, 4 malazezet gati padinë në UEFA për vaznim për shkak të gjobave. Faqen 17, Gjergjitha ka bëndorzime tani Partizanin betet në duart e Gjanit. Nësa për kampionatin Europian, sportit shqiptar shkruan dhe Boske spendohen për Kroacin, trenir italis Prandelli i jam krenar për Italinë. Gazeti Sport Express qele me krye artikullin Itali-Spanjë një biskot në mes. Spanjollët janë penduar që tani për faktin se i bën deri Italis duke i lejuar që të kaloj grupin, Prandelli and Company janë mirë njohës, por vetëm deri nesër në darë. Prandelli përgatit finalen dhe frikson vendin mund të mos qëndroj në stol. Spanja i beson shën ikërit e ja sekretet e një lideri. Humsit Gjermania i bën gjyqin lëvit, ja arsyet e dështimit Beckenbauer, Ranieri rynë pati frik nga Italia. Shpërthen të Portugalia, nani Cristiano Ronaldos i je një gënjeshtar. Gazeta Metropol Sport që li me kërë artikullin, Italia në delirë, italianët kanë festuar fiturin e madhët e komtares ndaj Gjermanisë, se cilja ka marrë për masa dhe më të nda për shkak të problemeve ekonomike. Në faqen 2 Prandelli jam krenarë për këtë komptare. Në faqen 4 dhe 5 Del Bosque nuk jam bërë pishman që nuk eliminuam në grup italianë. Faqen 6, lëv, të tregojmë i të duruar, trofet nuk do të mungojnë. Gazeta Panorama Sport qele me krye artikullin Evropiani, Spanja, Del Bosque nuk pendohem që se eliminova Italinë. Trajneri Prandelli i di pikat e dobta të Spanjës. Italia, Cassano, Trembekipin dëmtohet gjatë stërvitjes. Gjermania në faqen 6, Joakim Lëv, jam unë fajtori eliminimit. Faqen 7, profil Mario Balotelli, Qulashi që u bë hero në Itali. Trazirat përleshen 1400 tifos pas gjysmëfinales, analiza nga Klisman Temateus i hapse humbi Gjermania.